këto grupe të trafikimin, këto grupe shqiptare, janë, le themi, të koordinuara dhe të organizuara mes tyre, apo punojnë në mënyrë autonome pavarësisht nga njëri tjetri? Përgjithsisht, grupet strukturuara kriminale shqiptare janë të mbyllura. Janë të mbyllura. Ka është një grup, varet që punon për esap 10 vjet, 15, 17, 8 vjet, që punon për esap ti, është një grup tjetër, janë veprojnë të mbyllura. Në këtë lloj kuptimi nuk është perfekcionimi, po themi, i asaj që ne jemi mësuar të shikojmë të një organizate kriminale, si që është, po themi, Koza Nostra, apo Sakra Korona Unita, apo organizata të tila, të cilat, le themi, janë në një... është shumë mirë organizuar, shumë efiçent dhe ditë të bëjë tregti. Janë të mirë organizuar, eficient dhe dinë të bëjnë tregti. Grupet shqiptare.